Me seancën stërvitore të ditës së shtunë, Vllaznia ka mbyllur ditët përgatitore ulqinake, siç është bërë e ditur edhe më herët, ku çeblutë drejtuar nga trajneri Çatip Osmani kanë qenë të sistemuar që për mbrëmjes së të martës në kampingun ulqinak, duke zhvilluar një mini fazë përgatitore dimërore, e cila do t'i shërbejë skuadrës për një performancë edhe më të mirë në pjesën e dytë të sezonit. Në aspektin fizik, sipas stafit të përgatitjes atletike dhe atij mjekësor, ngarkesat e marra me nga dy seanca stërvitore në ditë janë përballuar në mënyrë më të mirë nga futbolli. Listët nga ana të cilëve nuk ka pasur ankesa për dëmtime apo lëndime gjatë procesit stërvitor. Për sa I përket merkatos, gjatë këtyre ditëve stafi teknik ka qenë në pritje për ardhjen e ndonjë përforcimi, ku edhe në fakt emrat përkatës nuk kanë munguar të lakohen në opinionin sportiv. Por në këtë drejtim, disa prej tyre, siç është rasti Hila apo Da Silva, edhe pse ofertat ndaj tyre nuk kanë munguar, nuk I janë përgjigjur pozitivisht ftesës Kuqe Blu. Për Ardit Hilën ka ndërhyer klubi Bardheblu I Tiranës, I cili edhe pse I kishte ndarë rrugët me të, ka vendosur ta rikthejë në skuadër duke vijuar bashkëtesën me trajnerin Amataj, ndërkohë braziliani Da Silva ka firmosur në një kampionat të huaj, kështu që me të gjitha gjasat Vllaznia do të vijojë pjesën e dytë të sezonit me futbollistët që ka në dispozicion. Në prije të startit zyrtar të fazës së tretë, Vllaznia ka mbyllur përgatitjet në Ulqin dhe është rikthyer në Shkodër, ndërkohë që klubi Kuqe Blu ka zyrtarizuar edhe dy miqësoret përgatitore që do të zhvillohen në prag të ndeshjes zyrtare që do të luhet javën e ardhshme me Kuksin në Loro Boriçi, kështu të dielën duke filluar nga ora 13:30. Vllaznia luan miqësorë në parë në Laç përballë ekipit vendas, ndërkohë që një ditë më pas të hënën në të njëjtën orë, ato të 13:30-s, përballet në stadiumin Loro Boriçi me ekipin e Besllidhjes.